pyetja më komune që gjen gjithandej që Izraeli ishte në gjendje të neutralizonte 100% të gjitha raketat dhe dronat. Në fakt Izraeli për vitesh ka forcuar mbrojtjen e tij dhe në strategjinë e tij të sigurisë kombëtare, ai nuk mendon që të bëj luftë me një shtet dhe nuk mendon që të ketë vetëm një luftë me aftësi sulmuese, por dhe me aftësi mbrojtëse kundër shumë shteteve. Situata gjeopolitike që ai ka në rajon dhe armiqësitë që ka, i kanë bërë të mundur që ai të investojë shumë në ushtri. Dhe kryeministri izraelit ka qenë Benjamin Netanyahu, një kryeminist i suksesshëm, ku prej 4 mandatesh, ku vjen me një përardhje ushtarake, ka qenë komandant grupi i forcave speciale, forcave elit të Izraelit. Dhe ai është ka edhe një histori familjare ku i vllajt i Roni Netanyahu është vrarë në një operacion special për shërimin e pengjeve në Uganda dhe gjithçka ai e bën dhe gjithmonë deklaron që ne e bëjmë për shtetin tonë të Izraelit, për kombin e Izraelit, që shteti i Izraelit jeti fort. Dhe realisht ja ka dalë dhe u pa në këtë sulm, u pa që forcat mbrojtëse të Izraelit, pra sistemi mbrojtjes raketore, forcat aerore, realisht ja dolën që të neutralizojnë të gjitha ato sulme me dronë kamikaz, por dhe me raketa balistike dhe lundruse. Si ndodh, mund, nga pikpamja ushtarake, si ndodh, mund të shpjegohet si ndodh që 300 dronë në një moment caktuar shkatrohen? Atëherë, është thënë që kjo ka ndodhur në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Normalisht, një shtet kur forcon mbrojtjen, patjetër që merr informacione nga shërbimet inteligjente dhe e di aftësinë apo kapacitetet e një vendi armik që mund ta sulmojë. Dhe normalisht ka Izraeli ka aftësitë, inteligjencën e duhur dhe është në sinkron me veprimet e kundërshtarit dhe në këtë mënyrë forcon dhe mbrojtjen kundërarore. Jo, jam duke pyetur për teknikën, pra çfarë ndodh? Lëshohen 300 dronë të tjerë që shkatrojnë dronet? Po, si ndodh është? Jo, sistemi mbrojtjes aerore është ka një sër lloje sisteme të mbrojtjes aerore, për shembull me lazer. Po, në këtë rast. Janë me lazer. Dim se çfarë është përdorur? Janë përdorur një mori në bashkëpunim dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Britaninë, të cilat të dy shtete kanë konfirmuar mbështetjen me ndihmë ushtarake nga forcat armatosore të tyre për neutralizimin apo shkatrimin e këtyre dronëve. Ndërkohë Jordania ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm dhe Iraku. Ndërsa në brenda Izraelit kanë luajtur një rol shumë të rëndësishëm avionët e fundit F-35, që janë realisht avionët më sofistikuar ku janë një bashkësi e 5 shteteve për t'i bërë këto avion, dhe Izraeli është ndër shtetet e para që i ka blerë, dhe këto avion në këtë lloj sulmi realisht kanë dhënë një rezultat të jashtëzakonshëm. Dhe pikrisht këto dronë dhe këto raketa kanë pasur si objektiv bazën e forcave aerore ku këto avion F-35 janë të dislokuar në veri të Izraelit. Mbi 1 miliard euro llogaritet kostoja që i kushtoi Izraelit mbrojtja e asaj mbrëmje, pak deri tani, po mund thuhet që sulmi iranian ishte i dështuar dhe si ka mundësi që ishte kaq keq llogaritur? Mos harrojmë që Irani me Izraelin kanë një distancë prej 1000 kilometrash dhe normalisht nuk është as shumë e lehtë që të sulmohet një shtet për 1000 kilometrash, ndërkohë që thash Jordania dhe Iraku i kanë dhënë mundësi në Izraelit, duke qenë vende miqësore me Perëndimin, i kanë dhënë mundësi që ai edhe të marrë informacione, por edhe të njoftohet në korrekord për këto sulme. Pasi ne pam shumë mirë dhe nga mediat ku Iraku dhe Jordania njoftuan për mbylljen e tyre të hapësirës ajrore dhe normalisht vendosjen në gatishmëri të gjithë forcave ajrore të tyre. Ndërkohë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë shumë baza në lindjen e mesme, pashtu edhe Britania Madhe, të cilat këto baza përveç mbrojtjes tyre kanë dhe këtë garancinë që i vinë në mbrojtje Izraelit. Këto dronë realisht janë dronë kamikaz, kushtojnë pak, janë shahed 136, kanë një distancë prej 2500 km, por armatimi me eksploziv realisht është i kushtueshëm, por nuk kushtojnë si pajisje. Pra janë pajisje prej aluminia në bashkëpunim apo në
të bashkuara me pjesë kauçuku, sepse janë një përdorim, janë dronë kamikaz. Pra ata përdoren thjesht për shkuar në objektiv dhe për shkatruar atë objektiv. Pra nuk kanë synim kthimin e këtij droni në. Po çfarë ishte atëre? Ishte një dhe ishte një mesazh, një mesazh, pra një sulm telegrafuar. Në fakt vetë Irani thanë që uni kam lajmëruar aleatët shëbat për fshirë që 72 orë përpara që do sulmoj. Ky është një mesazh paralajmërimi për ta mbajtur nën kontroll Izraelin dhe realisht tani Izraeli do të mendohet mirë për para se të bëj qoftë hakmarrje, por qoftë dhe veprime të tjera, pasi ishte rasti i parë që një shtet e sulmon ushtarakisht Izraelin. Çfarë përndodh? Flasim